Pas kushteve të shumta të vëna nga ana e qeverisë së Kosovës dhe pas diskutimeve të fundit në lidhje me vizitën e kryeministrit serb Aleksandar Vučić në Kosovë, qeveria e Kosovës mori vendim që t'i japë leje kryeministrit Aleksandar Vučić që ta vizitoj Kosovën, por jo për dy ditë sa kishte kërkuar dhe jo me dy ministrat e qeverisë së Serbisë të cilët kishin kërkuar që ta shoqërojnë kryeministrin serb në këtë vizitë. Mund t'ju konfirmoj zyrtarisht si qeveria e Kosovës ke marrë vendim që nesër kryeministri Vučić të qëndroj për 3 orë në veri të vendit, ku do të vizitoj një shkollë. Është një vendim i vështirë për ne si qeveri, nuk është i letë, nëse kemë parasysh sjellën politike të Serbisë në raport me Kosovën. Këtë leje, ministri Hoxha e quajti kompromis. Si pasi lista serbe dje u kthye në institucionet të Kosovës në kuadër të këtyre kompromiseve. Ne në diplomaci nuk flasmi për kurzime, por diplomacia pa kurzime nuk funksionon. Është natyra e punës që e ushtrojmë. Diplomacia është instrument i paqës dhe ministrat e jashtëm do të reflektojnë një diskurs të tillë. Por unë jam një i tharë i më shumë i konceptit të ndërlidhjes gjëra në politikën e jashtme. Këto komente, ministri Hoxha i bëri pas takimit me homologun e ti nga Luksemburgu, Jean Asselborn, me të cilin biseduan për bashkëpunim në fushën e integrimeve evropiane si dhe në fushën e sigurisë. Presin që shumë shpet ju shohim me liberalizim të vizave, po sigurisht duke i plotuar dy kushtet e vëna nga bashkimi evropian, demarkacionin me malin e zi dhe luftimin e krimit organizuar dhe korupcionit. Ministri i punëve të jashtme të Luksemburgut, Jean Asselborn, u takua edhe me ministrin e punëve të brendshme Skënder Hyseni. Krye diplomati i Luksemburgut ofroi për krahin e shtetit të tij për Kosovën sa i përket procesit të liberalizimit të vizave, si dhe në nismat për antarësim të Kosovës në organizata ndërkombëtare.